Në suazat të masave dhe rekomandimeve të përditshme dhe me qëllim mbrojtjen e shëndetit të banorve në rajonat e krizës të ndikuara nga vërshimet në rajonin e Shkupit, Komisioni për Smundje të Ngjitse rekomandon që ndaj grupeve të prekshme nga këto rajone, nëse kanë mundësi që përkohësisht të qëndrojnë te familjarët e tyre jashtë rajonit të përfshirë nga vërshimet. Ndërsa nëse nuk kanë një mundësi dhe kushtet të tilla, rekomandohet që persona të paraqiten në punktet kontrolluese, tek vendbanimet në Sambek dhe Stajkovc, me qëllim vendosje në objekte të adekuate. Ky rekomandim është në pajtueshmëri me politika dhe strategjitë organizatave ndërkombëtare për menaxhimin me vërshimet dhe mbrojtjen e shëndetit të grupeve të prekshme. Rekomandimi nga Komisioni për Smundje të Ngjitse ka për qëllim mbrojtjen e shëndetit të tyre dhe qëndrimi në kushte adekuate dhe të sigurta, si dhe mbrojtje nga paraqitja eventuale smundjeve ngjitse. Në rajonet e vërshuara në komunën Aerodrom, prej dje filloi procesi i dezinfektimit të shtëpive, të cilët u kapluan nga vërshimet. Nga komuna në fjalë njoftojnë se në bashkëpunim me Institutin për Shëndet Publik, ekipet për dezinfektim filluan nga rruga Bozhi Nikolov në Lisiçe të Epërme. Do të pasojnë rrugët Mitek Bogoevski në lagjen Lisiçe, si dhe në lokacionet të tjera ku tashmë janë menjanuar balta, uji dhe anvisrit e dëmtuara. Makineria e Kforit, e cila dje arriti në koordinim me pjesëtarët e RM-s, menjëherë u kyç në pasrimin e rrugëve nga lumi, nga përmbytja në rajonin e Shkupit, njoftuar nga SHM RM-s. Njëherit pjesëtarët e armatës së Maqedonisë nga njësitet e MABK-s filluan me dezinfektim nëpër shtëpi dhe obore, me qëllim të veprimit parandalues në pengimin e dukurisë të smundjeve infektive. Ushtarët e RM-s në rajonet e Shkupit të prekura nga përmbytjet janë kyçur në pasrimin e lymeve nga shtëpit dhe oboret, rregullimin e komunikacionit, nxjerrjen e ujit, dezinfektimit të hapësirës dhe të gjitha aktivitetet tjera.